është e mërtet se imja varet sigurisht nga kryesisht nga qeveria, sepse ata kanë shumë ishte numrave. Po t'ja u shpjegoj, zdo thot kjo. E, e para do të them, pa du do marrin pjesë në zjedhe me të shdo kusht. Do merë një pjesë Padre në zjedhe me të në... shdo kusht, edhe në qofë se këgjëzeja nuk ju pranon në zjedhe? Ta një qofë se kjo shtetë shmënë e dërin të pikë, <laughs> armë zotë dalim. Po t'a shpjegoj e që ka ndohë, për që du si ligjit në fuqi, pra si kodit zjedhore, një parti e rejtë ishë si rasti i librës, uh, mund të garoj në zjedhje, pa pasur nevoj të marri 5.000 firma, si pas ligjit, në qof se ka një mandat deputeti. Ne kemi dy mandate deputete, shumë fakt, dhe si pas kodit kemi bërë kese për të registruar në zjedhje të prishme ndalës të tëtë me Befasisht, e thashtë dhe në parlament, befasisht, pra kur askush se priste, që se nuk ndrojnë regu e lojës, kur gara pa. ka filluar, ne emi registruar në fund muaj janar, kemi bërë kese për të t nëzirë mbrëm natën, shumisë antarve nuk e dini me sa jam gëmë interesuar, një përrek vendim... Si natën. Po e vërtetësh, ka dalë dje natën të sajti këgjëzës. Po. Një, një përrek vendim, një përrek vendim, i cili parashikon të zhvendosi datën e 6 mujorit fundit. Qa do thot kjo? Qa do thot që mandati im si deputet, skadon ose në 18 të qërshorë, Po juridikisht pak skadon donë në nëndë sepse nuk ka vakum. Kushtetura nuk njef vakum. Pra kur këj parlament skadon, donë, atë ditë fillon tjetëri. Pra dine që deputetet e ri betohen, ne nuk jemi më deputet. Tani, këjë ja ka vendosur që ne nuk jemi më deputet duke fëlluar nga data 28 pril, si pas tyre, që është dita kur paracitën listat në këjë zë. Kështë një hile proceduriale? Kështë e zëtë presidentin kërësini